Ignore that all that, that taulho. Fitua-se e Tesla Model X. Jena bash ullën në Tesla Model X tash. Jemi me Pallin Garahovecin bashkë me Taulantin. Taulant, mirë se na ke ardhur. Mirë se e gjeta. Ma në fundu t'akum pas asoj mramjes shumë në ashtë me thonë emocionuse, asoj mramjes të famshme të krejt Kosovës ose kejtë qëptarë në gjitha ndekë kështë dhe që ka lujtë Go Plus. Ti e konaj personi me fatë që edhe fati, ose mundësia, ose qëka do me thonë për Tesla Model X. A më tregon më asmari që shpëndi është sëtë, se për atë ditë paka shumë. Okej, sot pëndjena ma shumë i emocionu se atë ditë, kur shpesho se qëfar veture të kom fitu. Pesho se sa me fatë jam për me fitu një veturë si Tesla. Është ndjenjë pa përshushme, pa smuj me përshu as letë, se nuk vedi është, thjesht nuk kam fjallë, është super veturë. Sa Go Plus-a i ke blejë prafërsisht? Prafërsisht? Ka ndodhë që kom blejë me paketime, po ato i kemi pi me shosni bashkë, bashkëm hajgare, jo une përfita, jo une. Sasi të numrune nuk e di sakt. Numër nuk ka sakt, po e di një fakt që nuk kom dërgu atë shumë kode sa kom pi Go Plus-a. Nuk ke dërgu? Nuk kom dërgu, edhe kjo është nështë ta një prej gabimeve që ju kisha këshilu klientave që sa ma shumë e lujt edhe me provu se fatit nuk i dihet. A i ke prit, ose a i ke mendu, ose atë ka shku në erën menja e ideja që te ki me fitu Tesla Model X-en pri Go Plus-et, ose diçka t'il? Asë njëherë, vetë që kom e fitu nuk më kam armenja, përveç që kemi bo hajgare në është e jo të Tesla për vjen të une, jo të une. Nuk më kam armenja edhe nuk është që kom prit me fitu Tesla Model X. Atë të testojnë pak. Po, hajde. Unë s'po gëtëzoj me japë, sikër. Me thënë drejten, e kom ndru me pas testën, por që e fitoj me Go Plus, nuk ka shku mendja që me fitu. Se di, nuk kom pas pritjen është ta kaq të mbaja që me fitu që ta shtetën, po si veturë ondrave të mija ka qenë gjitha.